Fatmir Haxhiu, piktori për masave të mëdha, nga Leonard Vejzi. Në 20 vjetorin e largimit të mjeshtrit të madh të punës, betejë e fushë Kosovës është puna e tij e pambaruar dhe padyshim pengu më i madh që merrte me vete tek ikte në botën e përtejshme. Boceti qëndronte në studion e punës, i vizatuar, por mbi të ende nuk ishin hedhur ngjyrat. Ishte 10 marsi i vitit 2001, kur Fatmir Haxhiu, pas një arresti kardiak, u largua përfundimisht nga telaju e tij, nga studio dhe nga vetë gjiri i familjes, duke lënë në mes gjithçka. Sepse askush, madje as ai vetë, nuk e priste këtë sulm të pabes që i shkatroi një nga çastet më pasionante të tij, mes lapsit e tablos, ku shquheshin plot fytyra luftëtarësh të tendosur. Ishte plot energji, dhe pasionin që vazhdonte t'i buronte në pashtersi e hidhte vazhdimisht mbi kanavac. Në fillim, pranverën e vitit 2002, si pjesë e një stafi televiziv, mundesh të realizoja një portret për piktorin Fatmir Haxhiu, në prag të 1 vjetorit të ndarjes së tij nga jeta. Familjarët më vunë në dispozicion të gjitha materialet që kishin të bënin me të, dhe në këtë mënyrë, unë njoha në imtësi me punën kolosale të këtij piktori të talentuar. Dhe padyshim, ajo që më ka mbetur më shumë në kujtesë, edhe tani më pas shumë vitesh, nuk ishin vetëm punët e tij të mëdha të ekspozuara, por pikërisht ajo, e cila kishte mbetur në mes të studios, ende mbi këmbëlec, e skicuar gati në të gjitha detajet, por ende pa përfunduar, e që kur të merrte tretën e plot, do të mbante titullin Betejë e fushë Kosovës. Ai njihet si piktori për masave të mëdha me tema historike, i përket gjysmës së dytë të shekullit të 20 në artet pamore, dhe zë një vend shumë të rëndësishëm për sa u përket temave që ai trajtoi në pikturën monumentale, në atë të kavaletit, por edhe përgjinit e peizazhit, natyrës së qetë e portretit. Pra, është një nga ata piktorë që i trajtoi të gjitha gjinit, por ndoshta puna më e madhe e tij është bashkimi i principatave shqiptare. Është një murale e cila ndodhet në pavionin e mesjetës së Muzeut Historik Kombëtar. Afresku, sipas piktorit në një intervistë televizive, ishte i parë i realizuar pas shekullit të 13 në vendin ton dhe me përmasa kaq të mëdha për nga dimensioni dhe nga përmbajtja. Në mënyrë të pabesueshme, këtë punë madhështore, piktori talentuar mundi të realizojë brenda 40 ditëve, pasi e ka ndarë të gjithë hapësirën e vënë në dispozicion në 40 kuadrate. Për më pas se kaq, veprat më të vlerësuara të këtij piktori mbeten Skrosk 1944, Luftëtari i Spanjës, me shpatë në dorë, Tokë e zhuritur, Betejë e Elbulenës, Vallja e Fitores, Lufta e Tiranës, Jetëshkrimi. Edhe pse datoni lindur në Gjirokastër me 28 dhjetor 1927, Fatmir Haxhiu rrithte nga një familje qytetare përmetare, por në vitin 1930, familja e tij u vendos me banim në Tiranë. Në kryeqytetin shqiptar, ai kaloi gjithë jetën deri në ditët e fundit më 10 mars 2001. Kreu shkollën fillore tek shkolla e Kuqe, ndërsa do të ndiqte si shkollë të mesme Liceun e Tiranës. Gjatë pushtimit fashist të Shqipërisë, përkrahu lëvizjen çlirimtare dhe në shtator të vitit 1943 doli partizan. Luftoi deri në çlirimin e plot të vendit. Në nëntor të vitit 1945, Fatmir Haxhiu nis studimet ushtarake në Beograd dhe më pas i vazhdoi në Zagreb në shkollën e artillerisë. Në jetëshkrimin e tij, thuhet se ishte Zagrebi Kroacisë Jugoslave, i cili i dha oficerit të rinj ndër të tjera edhe shijet e punës estetike, edukative për të bukurën dhe bashkohoren. Kryen studimet me sukses dhe në vitin 1948 kthehet në atë duke mos e praktiksuar për asnjë çast pasionin për pikturën. Krijimtaria. Njihet që herët me mjeshtrat Andrea Mano, Lazar Nikola, Kel Kodheli, Sadik Kaceli. Këta artistë së bashku me piktorin Nexhmedin Zajmin, skulptorin Odise Paskali, piktorin Fotostamo, duke parë pasionin dhe talentin e Fatmir Haxhiut, ndikuan në përgatitjen e tij teorike. Nga mesi i viteve 50, Fatmir Haxhiu u bë krijues i studios së parë ushtarake në Shqipëri. Në vitin 1959, për herë të parë, merr pjesë në ekspozitën kombëtare të pikturës, ku vlerësohet me çmimin e dytë. Për vite me radhë, ai u aktivizua me vizatime e grafika në revistën 10 Korriku, por dëshira për të vazhduar studimet e larta për pikturë e grishte vazhdimisht. Në vitin 1959, mes 70 kandidatëve, fiton konkursin Institutin e Lartë të Arteve. Në vitin 1965, përfundon studimet, ku si punë diplome, paraqiti kompozimin me temë nga lufta çlirimtare, kalimi i divizionit të parë në veri.
Angazhimet artistike. Edhe pas diplomimit, ai vazhdoi të punojë si kuadër ushtrie, në detyra me përgjegjësi ku mbajti edhe gradën e nënkolonelit. Aktiviteti artistik i Fatmir Haxhiut është i ndërthurur edhe me atë pedagogjik, ku për vite me radhë ka investuar për diplomimin e brezave të rinj të piktorëve. Gjithashtu, ai ka qenë një artist i angazhuar edhe në problemet e drejtimit në strukturat dhe shoqatat artistike. Ka qenë antar i kryesisë së lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve nga viti 1966 në vitin 1969 dhe antar i komitetit drejtues të saj deri në vitin 1991. Ka qenë antar i Komisionit të Pikturës pranë Komisionit Shtetëror për Artet Figurative të Shqipërisë, kryetar i Komisionit të Pikturës pranë lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve dhe antar i Këshillit Artistik të Galerisë Kombëtare të Arteve. Nga viti 1967 ka ushtruar krijimtarinë e tij duke qenë në profesion të lirë. Në 4 dekada pune të palodhur, ka realizuar një numër të madh veprash në gjininë e Kavaletit dhe asaj monumentale. Sot, punimet e tij gjenden kudo brenda dhe jashtë vendit. Vlerësimet. Për aktivitetin e tij të suksesshëm, Fatmir Haxhiu është nderuar me titujt e lartë piktor i merituar dhe mjeshtër i madh i punës. Punimet e tij janë pranë Galerisë Kombëtare të Arteve, Muzeut Historik Kombëtar, Muzeve Historik të Tropojës, Burrelit, Vlorës, Përmetit e të tjerë. Ndërkohë që shumë tablo të tjera janë pjesë e koleksioneve private kudo në botë. Në konkurset kombëtare, prej vitit 1966 deri në 1990, Fatmir Haxhiu ka fituar 3 çmime të para, 2 çmime të dyta dhe 1 çmim të tretë. Është laureat i çmimit të Republikës së shkallës së parë me veprën Strosk 1944, si dhe i çmimit të Republikës së shkallës së tretë për veprën Me shpatë në dorë.